Shoqata për Kulturë Ars Albanika organizoi simpozion për nder të themeluesit të Universitetit të Tetovës, Fadil Sulejmani. Ars Albanika këtë vit përzgjodhi profesorin Fadil Sulejmani që posmortum t'i ndaj familjes së tij mirënjohje. Ky manifestim mbështetet nga Universiteti i Tetovës, vatër kjo e cila është themeluar nga profesori Fadil Sulejmani, deklaron profesore Shazen Eper Recepi. Recepi thotë se në këtë ditë për kujtimore do të ndahet mirënjohje për miqt dhe intelektual që kanë bashkëvepruar në themelimin e Universitetit të Tetovës. Këtë vit, meqense është shpallur viti jubilari 30 vjetorit të themelimit të Universitetit të Tetovës, Shoqata Ars Albanika, tashmë e cila vepron tashmë në këtë teren për të promovuar dhe për të nderuar emra të shquar të albanologjisë, shkrimtar të njohur, studiuese dhe shkencëtar të shumë, këtë vit e përzgjodhi pikërisht profesorin e nderuar Fadil Sulejmanin, që post mortum familjes së tij i ndaj një plaketë dhe mirënjohje. Gjithashtu ky manifestim, meqense është mbështetur dhe jo vetëm kësaj radhe, shumë herë nga Universiteti i Tetovës, kjo vatër të cilën e ka themeluar dikur pikërisht profesor Fadili, jemi mirënjohës për mbështetjen e vazhdueshme të universitetit, në radhë të parë të rektorit profesor dr. Vullnet Ametit, si dhe rektorit aktual profesor Jusuf Zenelit, të cilët na mundësuan që pikërisht në këto ambiente të bukura, midis intelektualve dhe sipas këtyre gjurmëve, ku dikur ka vepruar profesor Fadili, të mbahet ky aktivitet i radhës tradicional tashmë i shoqatës Ars Albanika. Me këtë ditë për kujtimi, do të ndahet plaket dhe mirënjohje, siç e theksova, për profesor Fadil Sulejmanin, gjersish familjes së tij, gjithë shoqërisë, miqve, intelektualve, që dikur kanë bashkëvepruar në themelimin e këtij universiteti. Pa dyshim, mirënjohje dhe plaket ndahet edhe për ish rektorin dhe kryetarin e senatit, profesor Vullnet Ametin, sigurisht edhe rektorit aktual Jusuf Zenelin, të cilët kanë nga dishmëri që të mbështesin kulturën shqiptare të individve, të shoqatave dhe organizatave të shumta, që gjithmonë kanë për qëllim të tyre të promovojnë vlera, të rrisin nivelin e kulturës edhe të prezantojnë personalitete të rëndësishme të historisë tonë kombëtare që të mos mbeten asnjëherë në hares.